Përplasjet përmes rrjeteve sociale nëpërmjet përfaqësuesve të presidencës dhe qeverisë së Kosovës janë shfaqje publike e tensioneve dhe komunikimeve jo normale mes këtyre dy institucioneve të vendit, vlerësojnë njohësit e zhvillimeve politike. Kërkesa e presidentes së Kosovës Vjosa Osmani për qeverinë e Kosovës më 3 prill, që ajo të pezullojë tarifat doganore prej 10% për mallrat nga SBA, u bë shkak si një përplasje me tona të ashpra komunikimi në rrjetet sociale mes Sekuran Muratit, ministrën e detyri financave, dhe Bekim Hupinës, këshilltar për media i presidentes, shkruan Europa e Lirë. Kërkesa Osmanit për qeverinë erdhi një ditë pasi presidenti amerikan Donald Trump vendosi tarifa të ngjashme ndaj importeve nga Kosova. Shihet që komunikimi ndërmjet presidencës dhe qeverisë nuk është në nivelin më të mirë të mundshëm, ashtu siç ka qenë në fillimet e tyre, thot për Radio Europa e Lirë Bekim Saliu nga Instituti për Studimet e Avancuara. Sociologu dhe analisti politik Artan Muhaxhiri konsideron se përplasja online e stafit të presidencës me një ministër në detyrë tregon naivitetin e kulturës politike institucionale në Kosovë. Është dëshmi e një ideje mediokre që problemet të mëdha ndërmjet shtyllave të shtetit të zgjidhen në mënyrë publike dhe jo nëpërmjet rrugëve normale të komunikimit të drejtë për drejtë mes presidentes dhe kryeministrit, thekson Muhaxhiri. Kërkesën e saj për qeverinë, presidenti Osmani e bëri më 3 prill në rrjetin social X. Kërkesës së saj u përgjigj pa humbur kohë ministri në detyrë Murati, duke thënë se presidenti e publikoi atë në rrjetet sociale vetëm 3 minuta pasi që kërkesa ishte dërguar në adresën zyrtare të qeverisë. Secili shtet serioz këto çështje i trajton larg mediave dhe publikut. Njoftohet kur të merret vendimi, shkroi Murati në rrjetin social më 2 prill, duke shtuar se tema e një marrëveshje për tregti të lirë me SBA po diskutohej nga qeveria me zyrtar amerikan që nga viti 2023, ndaj deklaratës së Muratit reagoi këshilltari i presidentes Skupina, i cili e përshkroi ministrin si njeriu i fundit në këtë shtet që mund të na flasë për seriozitet. Në reagimin e tij në Facebook, Kupina e akuzoi Muratin se nuk e kupton që sipas kushtetutës në komentari të kushtetutës, objektivat e politikës së jashtme i përcakton institucioni i presidencës, por kush ka të drejtë? Në mesin e kompetencave të presidentit të Kosovës janë edhe objektivat e politikës së jashtme të vendit, vlerësojnë Saliu dhe Muhaxhiri. Po ashtu ata pajtohen se propozimi i presidentes Osmani për qeverinë për pezullimin e tarifës doganore për mallrat amerikane nuk te i kalon kompetencat e saj, ndërkohë që as publikimi në rrjetet sociale i këtij propozimi nuk shkel rregulla protokollare të këtij institucioni. Megjithatë, ata kanë mendime të ndryshme lidhur me qëllimin dhe efektin e këtij publikimi. Unë e pash këtë lloj përplasjeje të panevojshme si egzagerim nga të dyja palët. Fakti që një kërkesë e tillë është publikuar nuk paraqet kurrë shkelje, gabimi apo deformimi, askund nuk është thënë as në aspektet protokollare, as në ato zyrtare, që kërkesat e kësaj natyre të mos publikohen, thekson Saliu. Muhaxhiri ndan qëndrim të njëjtë me të për këtë pikë, por ai thekson se tonet e ashpra të cilat kanë përdorur përfaqësuesit e presidencës dhe qeverisë gjatë komunikimit publik përmes rrjeteve sociale flasin për një aspekt tjetër të marrëdhënieve ndërinstitucionale. Vetë fakti që presidenca dhe qeveria e kanë zgjedhur këtë mënyrë të komunikimit tregon që qëllimi kryesor ka qenë që të njoftohet opinioni publik kosovar, të njoftohen qytetarët për nivelin e ulët të marrëdhënieve ndërmjet këtyre dy institucioneve dhe për ndonjë konflikt eventual që do të vijë si pasojë e hyrjes në procesin e zgjedhjes së presidentes apo presidentes së re, thekson Muhaxhiri. Mandati 5 vjeçar i presidentes Osmani do të përfundojë në prill të vitit të ardhshëm. Rrugtimi i përbashkët i presidentes Osmanit dhe qeverisë së kryeministrit në detyrë Albin Kurti nisi para rreth 4 vjetësh, por ftohja e raporteve ndërmjet tyre është vërejtur dhe gjatë vitit të kaluar. Në maj 2024, presidenca reagoi duke thënë se qeveria nuk e konsultoi fare atë për një letër të cilën ja kishte dërguar Këshillit të Evropës për t'ia bërë me dije qëllimet për të artuar dhe dërguar në gjykatën kushtetuese një draft statut për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Kurti në qershor të atij viti theksoi se nuk beson se ekzistonin dallime të patejkalueshme mes tij dhe krerëve të tjerë shtetëror, përfshirë këtu edhe presidentin Osmani. Megjithatë, përplasjet e fundit kanë rikthyer në sytë e publikut tensionet ndërmjet dy institucioneve, vlerësojnë njohësit e zhvillimeve politike. Saliu nënvizon se motivet e mos pajtimeve ndërmjet presidencës dhe qeverisë mund të jenë të ndryshme, duke u nisur nga mospëlqimi për shëndrimet që ka njëri ose tjetër institucion lidhur me temat apo zhvillimet e caktuara.
Në duke në opinion, po shihet se ka një tension ndërmjet presidencës dhe qeverisë, thot Saliu, dhe shton se sinjalet të përplasjeve ka pasur edhe më herët. Në disa raste ka pasur sinjale nga qeveria se nuk jam duke aprovuar apo duke i preferuar qëndrimet e presidencës ose e kundërta, mirë po janë friksuar dhe vazhdojnë të friksohen të dyja palët që përplasja hapur mes tyre është humbje politike e tyre më shumë se sa që do të mund të fitonin, thot Saliu. Përplasjen e fundit përmes rrjeteve sociale, Muhaxhiri e sheh si uvërtuar në një proces shumë të lodhshëm dhe të komplikuar të zgjedhjes së presidentit të vendit në prill të vitit të ardhshëm. Sipas tij mbetet për tu parë nëse presidenti Osmani do të garojë për një mandat të dytë. Por siç ai thot, raportet e Osmanit me Kurtin, partia e të cilit lëvizja vetëvendosje pretendon edhe një mandat qeverisës pas fitores në zgjedhjet parlamentare të nënshkurtit nuk janë më të njëjta siç kanë qenë në fillimin e tyre. Ai thekson se as Kurti nuk e ka fshim politike sikurse në vitin 2021, kur fitoi me mbi 50% të votave në zgjedhjet parlamentare që u mbajtën atë vit, e as presidentja Osmani, e cila ishte personi më i votuar në ato zgjedhje. Subjekti politik Guxoi Osmanit dhe lëvizja vetëvendosje e Kurtit garua në zgjedhjet e vitit 2021 në një listë të përbashkët zgjedhore. Në një listë të përbashkët këto dy subjekte kanë garuar edhe në zgjedhjet e nënshkurtit, ku fituan 42% të votave, por Guxo më nuk drejtohet nga Osmani, e cila u largua kur mori pozitën e presidentes në vitin 2021. Sipas Muhaxhirit, zgjedhjet e nënshkurtit nuk kanë zgjedhur një parti e cila do të formonte vetëm shumicën parlamentare dhe qeverinë e re, por kërkon koalicione të cilat do të bëjnë pazare politike, në të cilat përfshihen edhe zgjedhja e presidentit në prillin e vitit 2026. Kjo situatë, siç thot ai, do t'i shtojë tensionet ndërmjet presidencës dhe qeverisë së re, të cilën Kurti pretendon ta formojë së shpejti. Periudha ardhshme do të jetë jashtëzakonisht konfliktuoze. Është një atmosferë tejet negative në spektrin politik kosovar. Nuk ka as pak vullnet për bashkëpunim, as për kompromis realist. Pra do të kemi popularizma, do të kemi gjuhë naive agresive, e cila vetëm sa do të dëmtojë imazhin institucional, por edhe besueshmërinë e qytetarëve ndaj institucioneve të Kosovës, thekson Muhaxhiri. Megjithatë, të dy njohësit e zhvillimeve politike, Saliu dhe Muhaxhiri, e kanë vlerësuar kërkesën e Osmanit për pezullimin e tarifës doganore ndaj mallrave amerikane si të arsyeshme. Mbajtja e kësaj tarife, e cila sipas tyre nuk ndikon dukshëm në ekonominë e Kosovës, është absurde. Një vendim eventual i qeverisë për pezullimin ose heqjen e tërësishme të kësaj tarife, siç vlerësuan ata, do të dërgonte sinjale pozitive nga Kosova në drejtim të SBA-s, si shfaqje e vullnetit për bashkëpunim miqësor ndërmjet dy vendeve partnere.